O gjelë, qa jetu bo mërë kështu? Qysh mërë qa jetu bo, po o më tharë, dija unë i për mësë me bu kilometra gëra herë këvertës. O gjelë, po fore u konë kjo mërë pës t'ka thoë për i me? Pa, pa, jo, si të shëni që ju t'i dëmë t'ni mu me i herë. Pa, bre, jo, s'ta dënë t'mire, na e jo veç fure u konë. Jo, jo, se këqëre, s'po me cën kilometrat mu. E qa? Po ju, dhe se unë, veç e 30 kilometra me vëzitaj, do t'me pagu tjerë qa për i kilometra. E, vëlla, gjelë, pro, letë, ko ka dhe për mu me marë lenë qëtar, pëse s'po ma registranë? Pesi jena njës vëqëtur i këferë sa si jeshtë e këndru shpecin. Ajo një kësha problem që të parën, dytën, tretën, shumë letë koka tash. Aj, me herë për marë dhënë. Po, veç edhe që kjo me të monë, po leje në ty me ta registru. Gje, gojle, po ta, qysh me ta morë, ty një leje të kjere. E di që. Edhe onë e momës me dojnë me vëzit, kërë të leshtë me vëzit.